ka dasht vetë moshë zotëri, se kam dha vunate. Unë po flasë me terma frëgjan. Se po t'ja thëmë ato terma t'ja thot Rama, ju pasaj bërtisti. Thoni shif sa vulgar që është kjo, nuk e bëjun atë. Po flasë me terma medikal. Pra, nuk e mbuloni dot, në asgjë, të deklarat, të bërë vetëm një javë, pasi ajo tokë u vadit me gjakun e ati që deshtë bënd të ligjin. Nuk e që bëni dot ju këtu. Vetëm një javë pasi, djemë trima me uniformë, vendosen të përballen me një grup terroristësh dhe ta përzën me turp nga i territor që thot Edi Rama dhe Aleksandr Vučić është no man's land, tokë e askujt. Nuk e çbëni dot ju, nuk e maskoni dot ju me asgjë, me asnjë skenar, me asnjë skenë, me asnjë sklav, me asnjë peng, me asgjë tjetër. Ju deklaratën që kërkon të shkëpuz veriun e Kosovës dhe ta verën protektorat të NATO-s. NATO e ka mandat. NATO e ka refuzuar me përçmim të plot një deklarat të tilë të Vučićit. Dhe të pengut të Vučićit, argatit të Vučićit. Nuk e shbëri do të kërkes të ti për të thirë konferencë ndërkombëtare me Lavrovin. Ju mund thoni se jo, a i foli për kancelarin Gjerman dhe prezidentin francez. Por problemi është se Vučići shkon aty si Putin i vogël dhe Putinin mund të kundërshtojnë. Po, të kam baruar koha, zoti Berisha, të kam baruar koha. Po, të kam baruar koha. Kur të merë një fjallën, atëre mund të flisni prapë. Zoti Ali Beaj.